Ndodhet vetëm 500 metra larg Lungomares, por kjo është situata e rrugës Ibrahim Shyti në Vlorë. Rrugë me gjërësit limituar e pashtruar dhe me gropa, është kjo pamje që të shoqëron shumë pak nga qendra e qytetit turistik. Banorët thonë se kanë disa dekada që jetojnë aty, por nuk kanë parë asnjë investim. Po vemi 30 vjetë këtu. 30 vjetë, ke parë investim në 30 vjetë? Jo, asnjë. Asnjë lloj investimi? Asnjë lloj investimi, që dojë? Këtu, mizerabël, që shikoj, shumë keqë. Sa vite keqë të duhet? Në 15 vjetë, ke parë në ndryshim? Jo, s'kam parë. Asnjë lloj ndryshim? I që asnjë ndryshim. Autoritetet hodhën qakull në prag të zgjedhjeve dhe qytetarët shprehen se ishte thjesht investim elektoral. Një dorëzavor kanë hedhur. Kure hodhën, për para fushatës, thonë banorët e tjerë. Nuk mendojnë shumë për popullin ti. Vitet e fundit në Vlorë janë çuar miliona lek investime të qeverisë, por duket se gjithçka është përqendruar në qendër të qytetit dhe lagjet e rrugët janë haruar.